realitetin e minutit, po vim për ta bërë këtu brenda. Ky je ti. Tash ti të erdhi dhe kjo tjetra, parazita tjetër që është mësuar gjithmonë duke ngrënë mes juve të dyve. Kështu bëni, simbiozë është ajo. Ju i jepni kësaj për të ngrënë, ajo u jep juve për të ngrënë dhe kështu hani të tre bashkë. Tash i vin ti këtu, e bën gjën, i mban dhe erë. Mbaj erë pra dhe shikoje çka ke bërë. Të bëft mirë se ti do e hash atë që bëra. A ti je tu e hangër ti? Të bëft mirë se ti do e hash, zemra ime. Jo, jo, buka Je tu i nuk majt erë, ndalon. ja ku i ke këtu dyjat. Mbau erë tash. Si që shkon ti nga mrapa, po s'ta varin ti, se je shpirtzi. Unë nga mrap, mua veç më vin këtu. Ti shkon nga Mua mbrapa. veç më vin. Ti je, Mua veç më ti vin. je aq i mirë sa ty të vin. Ti je më i miri në planet, ore, më i miri në planet. Do më hash syrin e tretë. Nxirre more Do ç'ke. më hash syrin e tretë. Gjej. Të dy zemra. Të dy do më hash syrin e tretë. Hajde oferta, po s'besoj se ja kanë ngënë njëri syrin ti se. Prandaj, ore, pse i drejtojt vetëm burrave, që s'i drejtojt një grave, se më bën habi. Nëse. Kjo ngeli, kjo ngeli te mendja Kris. Hajde më hash syrin e tretë, hajde. O, lo, Juela, si Ngela në drejtin gojë, e ke, o, le mos bude herë thot robi boll. A se ndani? Pse do A them nuk e boll, ndani? Kris? Jo, nuk do Nuk them e boll. ndani. Jo, jo. Bravo. Kjo Derisa tregon t'ju dal se na skema. tregon.